Diaspora i dhuron një makinë super luksoze artistit të njohur Çon Lajçi. Në një gest të jashtëzakonshëm mirënjohje dhe respekti, kompania Albini Auto e drejtuar nga vëllezërit Zymberi nga Gjilani i ka dhuruar një veturë luksoze të tipit Mercedes-Benz njërit nga figurat më të shquara të kombit shqiptar, artistit të njohur Çon Lajçi. Kjo dhuratë simbolike por me një peshë të madhe shpirtërore erdhi si një shenjë falënderimi për një jetë të tërë në shërbim të artit, letërsisë dhe kulturës së kombit shqiptar. Vetura do t'i mundsoj Çon Lajçit të vijojë udhëtimet nëpër të gjitha qytetet e Kosovës me kuferin plot libra e madh, siç shprehet vet artisti. Jam rrit me recitimet e tua, i shkruante Nejat Zymberi, bashkëthemeluesi i kompanisë. Kam derdh lot sa herë kam panë skenë me një grusht dheje me një pjesë djegun. Ti na dhe shpresë për një Kosovë të lirë. E na frymëzove me vargjet e fishtës ndaj e meriton një jetë të dinjitetshme, o artist i kombit. I prekun thellë nga ky akt, Çon Lajçi shkroi: kjo dhuratë është sikurora më e çmueshme mbi 50 vjet krimtari e 79 vjet jetë, një shenjë se malli e fjalas plakën kurrë. Faleminderit Nejat, bamirësia juaj u shëndrit si dritë e mos u harroft kurrë. E Zoti kurrë mos u angushtoft as zemrën, as sofrën. Ky akt është si dëshmi e lidhjes së pathyeshme mes diasporës shqiptare në Mërgem dhe kulturës dhe artit në atë dhe. Një përkrahje e madhe që nuk është ndalur as në ditët e vështira dhe as në ditët e gëzimit.